غفرت لك على ما كان فيك ولا أبالي. فلان رويم الله نمادرشم يدرغويم صلوات ذا شم سلامة متى داشوري تون محمد عليه السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Po takuami në vazhden e porosive tona me serialin e radhës, ushqeu me halal nëse dëshiron që lutja yte të pranohet. Çdo kush nga ne i cili i lutet Allahut fuqiplot dhe dëshiron në të njëjtën njëkohësisht që lutjet tona të pranohen tek Allahu te baraka ve taala, atëherë duhet që ushqimi ynë të jetë halal, nga se halali është element i rëndësishëm në pranimin e lutjeve tona. Thot pejgamberi alayhis salatu vesselam në këtë rast, e yuhannasu inna allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. O ju njerëz, Allahu është i mirë dhe se nuk e pranon nga ju vetëm se të mirën. Në moment kjo nën kupton se nëse robi e ka njollos veten e tij me haram, atëherë kjo nuk i pranohet robit, nga se Allahu e pranon vetëm të mirën. Andaj muslimani duhet të bëj përpjekje, duhet të jetë i kujdesshëm që ai të mos konsumon dhe të mos ushqehet vetëm se me gjërat të cilat janë të lejuara dhe janë halal, dhe njëkohësisht të mos i afrohet haramit dhe gjërave të ndaluara, nga se harami dhe gjërat e ndaluara janë një element shumë i fuqishëm që pengojnë dhe parandalojnë që lutja besimtarit të pranohet nga Allahu të baraka wa ta'ala. Allahu gjellë wa ala njerëzve të devotshëm dhe atyre njerëzve që qëndrojnë largë prej haramit, Allahu të baraka wa ta'ala të tilët inderon ku lutjet e tyre pranohen. Transmeton Saad ibn Abi Waqqas, në fakt Saad ibn Abi Waqqas ka qenë një personalitet që Allahu Taala ja ka pranuar lutjet e Saadit. Dhe Saadi ka qenë i njohur në mesin e shokëve dhe në mesin e sahabeve si një njeri që Allahu ja bën duat, kabull dhe ja pranon duat. Dhe kjo ka ardhur për fakt se një herë pejgamberi alayhiselam është lut dhe ka qenë pikrisht bereqeti i duas të pejgamberit alayhi salatu wassalam që Allahu e ka pranu lutjen e pejgamberit alayhiselam për Sadin, që Sadit t'i pranohen lutjet. Në pejgamberi alayhiselam është lut për Sadin me këto fjalë: Allahumma stajib li Sa'din idha da'ak. O Zotim, përgjigj ju lutjeve të Sadit kur ai lutet. Andaj Allahu te baraka ve taala e ka pranu lutjen e pejgamberit dhe bereqeti i lutjes duas të pejgamberit ka bërë që Sadit t'i pranohen duat. Mlioni të sjelli dy tre shembuj se sa ka qenë Saadi në lutjet e tij i sakt dhe si Allahu te baraka ve taala ja ka pranuar lutjet e Saadit. Saadi në kohën e Omerit radhiyallahu anhu është emëruar si përgjegjës dhe i pari i Kufës. Dhe kanë ardhur disa njerëz te Omeri radhiyallahu anhu dhe janë anku në adresë të Saadit. I kanë thonë Omerit radhiyallahu anhu, Saadi nuk po din me na fal namazin. Dhe i kanë bërë disa shpifje të ronda për Saadin. Pastaj i kanë thonë, ka arë një njeri e ka pas emnin Eba Suada, Eba Saade, ka thonë, o anku për Saadin, Saadin bin Abi Waqqasin, ka thonë, nuk është i drejt, nuk është pris korekt, puna bën zëllom, nuk po din me fa namazin, edhe në format ndryshme. Omeri radiallahu e ka ditë që Saadin nuk është i tilë, mirë po, në emër të korektësisë dhe në emër të asaj që duhet të vendohet drejtësia, Omeri ka pranu ta hulumton dhe ta konfirmon këtë rast. Cila është e vërteta? Kur e ka thirrë Saadin Omeri radhiyallahu anhu dhe ja ka kumtu lajmin se kanë ardhur dikush prej njerëzve dhe po ankohet në ty dhe kanë përmend këtë personin, atëherë Omeri Saadi ka thonë: "Allahumma in kana
عبدك هذا كاذبا قام رياء وسمعة فأطل عمره وأطل فقره وعرضه للفتنة. E ka bën një dua për këtë njeri i cili kishte ardh, ta ankohet për Sadin dhe në fakt ky gënjente, në fakt shpifte, kishte akuza të pa baza për Sa'd ibn Abi Waqqasin. Kur i dëgjoi këto akuza dhe këto shpifje, këto gënjeshtra Sa'di për veten e tij, tha o Zotim, nëse ky njeri i cili ka ardh, po ankohet për mu, është gënjeshtar, është ka ardh me sy e fatësi, ka ardh me qëllim të keq, nëse është gënjeshtar, zgjatja jetën, zgjatja varfrin dhe ekspozoje në sprova. Që ka ndodhë? Mas kësaj, Allahu ja ka pranu doan Sa'dit dhe ky njeri ka jetu gjatë, shumë gjatë, i varfër edhe rrugës kur ka dalë, në rrugës edhe kur ka jetë, fëmija janë talë me ta. Aqë gatë ka jetu sa që vetullat i kanë ra prej ftyrës të ti, ka jetu në varfri. Kër ka ardhë një khalife Abdul Malik, thot e kam pa une me sytë e mi si kanë ra vetlat prej pleqëris të shtyme, thot aj kër e kanë ngutës fëmija dhe kër janë talë me të rrugës, thot ka thonë une jam aj cili më ka zonë duaja e Sa'dit. Dhe në thot që qenit të ndëruar vëzër dhe motra, sa rrezik të madhë ka nëse shpifim, nëse e akuzojmë pa drejt një njeri, e ashtë, ajo është i pafajshëm, e nëse ajo ngrit durt, Allahu e pranë lutin e ti, atëre qëfar rreziku mundemi ne ti ekspozohemi. Lënit përmendi një shembull tjetër, që ka të bëj prap me pranimin e duave prej anës Sa'dit. Ka një njeri dhe e ka shojt Alin radiallahu anhu me ofendime dhe me fyrje të ronda në prezencën e Sa'dit. Dhe Sa'di e ka mbrojt Alin radiallahu anhu, se Alia ka qenj një personalitet shumë i madhë, ndërsa njeri u i cili e ka fyj Alin ka vazhdu prap me fyj dhe me shojt dhe njësa Sa'di, kure ka pasë e nuk mundet me i rezistu fyrjeve dhe ofendimet të ti njeriut, ka provu me mbrojt Alin, në fund ka thonë Allahumma kfinihi bima shi'ta, o Zoti im, ti je ai cili mbron prej sherrit këtij njeri dhe ja jap dënimin si dëshiron ti. Çka ka ndodh? Ka ardh një kali i trembur, i trishtuar, duke vrapu me vrap, i trishtum, këtë njerëzit kanë ikë dhe janë frigu, deri sa ka ardh të ky njeri dhe e ka mbyt me dy komt e ti kali. Subhanallah, pse? Ka shpif mbi Aliun radiallahu anhu dhe këta e ka bën mënyrë të pa drejt dhe të pa bazë, se Adi ka provu me ndal, sështë ndal, e ka vazhdu prap armitsin dhe fyrjen e ti pa drejtësisht mbi personalitetin e Aliut radiallahu anhu, sa Adi atërë ka thonë, o Zotë jonë, tia i cili në hek qafe këtë njeri dhe i ka ardhë gjezaja dhe denimi nga lutja e pranume prej Sa'dit nga Allahu të barëk wa ta'ala. Andaj, gjdo njëri prej neve, i cili dëshiron që lutët e ti, të mos kthehen prapa, dhe duar tona të mos mbesin bësh, dhe që Allahu të na pranoj lutjet tona, atëre, letë ushqehemi dhe letë konsumojmë halalin. Kjo është një prej elementeve më vendimtare në pranimin e lutjeve tona. O Zotë ynë, na pranon lutjet tona, na bë prej aty në njerëzve që ti i pranon dhe i dëgjon lutjet tona. Walhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.